A mi një si tharë bëna prajmin e kalumë. Dhe të respektoni, tha opinionistat, se në fakt ka dajtë se kisha menukit. Si tha, këta gjdo herë që i thojnë menimit e tyne, këta kanë edhe këtsnime, sharje, në përvjetet e tyne sociale, se thojnë në i fjallë për konkurentat, edhe admirusat e tyne, i thojnë pse i thekshtu, ashtu. Të fështire kanë edhe ata, për zotë. Të këtë fundit, ata punën e vetë janë të bafo. Kape ja dëshira tifozërisë kështu a din si stadium ma që shajnë tan arbitrin. Po. Tuti se e ban arbitri gol. Kap. Ti o zëri ta të losin një, s'ka lidh arbitrit. Një desh. Ça? Ata kanë marrë parasysh edhe këtë pjesë. Po, njerëzit duhet me kenë ma të kuptushëm, me i kuptu që ata kanë punë dhe që i mori, ashtë e janë zgjellë për me kryi i detyre, i funksion, që duhet bëjnë dikush, mos kjo është nga ata dhe janë dikje. Edhe kontradikta të kryosh, kjo është shohë, se është, dhe thot në ata gjdo erë ti e shumë mirë, ti e shumë bukur, që apës te? Jo, unë po ta veshe, ata 90% dhe me thonë kanë kenë kritikë. Më shumë se sa të ba, pa thëmë të thënë... Po sa shtu kryon edhe... Po. Për plasi mendimesh. E ku shko men, kritikat e tyne, a më nëmi rrugullu. Gjëgjumë, si ashtu... Unë për nëjë, s'kam sëse jam... Sëse... I kam vu në e qërim vedit mu hangar me to. Që ashtë e kotë, që ashtë... Të janë banorë, janë në përgjënjisa. Kjo është më mirë. Normal. 60 copë pas një anës i se kështu në pohë. Po se ka mundësi? Do të në mëruar. Në hapen dritat. Po e pe, të ato vizat. Si, për këtë. E, po.